jashtë çadrave, ndodhet zonja Elvira, e cila prej 2 ditësh kërkon një çadër, pasi banesa saj ndodhet vetëm sa metra keni larg banesën nga çadrat. E kam të që e shpi mas 3-4 shpijesh. A përsisht 200 metra? Po, që të e ka. Konkretisht, qëfar ju kanë thënë për kërkesën të? Së ardhë halas, një tha, do të abim, s'kan përru asë i gjënë. U shime, ka marrë vetë për shime, dhe ujë, dhe s'ka dritë dhe. Sa familje jeni? Unë jam 4, 2 kalamaj e borë në vetë 4. Dhe të një ku keni fjetur? I natë në papër jashtë, natë në dytë më pru djeli halësti me makinën, edhe kam bujtë makinë. Sonde pala, malë. Që të bëjmë? Konkretisht, pëse nuk vini të qëndroni këtu në qatra? Nuk më lejë gjanë gjallë vetëm, se kam gjanë gjallë, me që atë jam të ushtu. Mindim ekonomike 20 mila kujtë ja qaj. Së kam kujtë me ja qo. Gocën e kam qo në shkollë të lartë bitë në parë master, shtu për bankë financë. Aje thë du me elonë se s'ka mundësi, thët një mëj prindi të imë punë. Nuk kam mundësi, jo thashke për ta fillu. Pa buktrim, punën dhe ta fillim shkollën. Në të shofim, pale që nga bëjmë mali zëtë, shteti, para, zëti, pale. Ta të një aktualisht, ju kanë premtuar që dhe ju silin qadër, qëfar konkretisht? Ta të të bi qadër, a i aboni ta të shofim s'ka nardhë, dhe erdha që të shti, ta s'ka nardhë hala. Po ushqime ju kanë siguruar? Ju ushqime që ka marrë vetë një bukë, në i zëmë, kanë dhamë, se më ashtë, ujmë kanë dhamë. Që të bëjmë? Konkretisht për sot, si dhe të kaloni mbrëmjen? Mbrëmjen që shtu, si mëram, po më la djeli halës i makinë mi, po se më la për jashtë me plasmas, që të bëjmë, së më në hynë atë shpi. Hajde në shqip, një hako e keni, që të. Kjo është gjëndëra Endri dhe Sibora, përsa i përket edhe familjeve të cilët janë fare pranë kampit, por nga në tjetër e kanë pa mundër pasi i trëmben edhe një bastisje të mundshme, pasi edhe mëngjesin e sotëm kemi raportuar për disa shoqërime të personave të cilët nuk janë banues në zonën e Thumanës, por që janë kapur brënda banesave ku nuk ka pasur njëri, ka qenë forcet e ndërhyrjes së shpejtë, dhe kjo është arsye që disa nga këto familje vijojnë të qëndrojnë në obor të banesave të shëmbura, dhe kjo është një ndër arsye.